Horoskopi ditor, tre djetor, 2023. Shenja e parë zodiakale, dashi, do të dëgjosh disa fjalë që do të mërzisim pak, në fakt ajo që duhet të bësh është të mbrosh vete nga akuzat e pa drejta. Ndryshe nga rivali ytë i të reguar gjithmon një drejt për drejt. Mos kini frikë sepse njerëzit do të besojnë. Njerëzit pra teje e din shumirë të kenë besim të këty dhe të këtë transparenca jote dhe mënyra se si ti i trejtojnë gjërat. Kështu, përballja me rivalin do të bëjë që të gjithë të kuptojnë se ai është një oportunist dhe asgjë tjetër. Keni më shumë dhe ju besim tek vetja juaj. Demi. Një shumë parash po vjen drejt teje, megjithatë do të duhet të punosh pak më shumë për të marrë një shumë më të majm. Nga krau tjetër, qëndroj i gatshëm që të marrësh hapa të rrezikshëm për sipër, sepse vetëm duke rrezikuar mund të fitosh atë që ti meriton. Një person i afërt me ty do mund të të mbështesë në lidhje me disa këshilla mjaft të dobishme. Mos të kolegët aktual dhe dëmbel që të përfitojnë nga mirësia dhe gati shmëria jote për të punuar orar pa orar, që ndronë më shumë fleksibël dhe për kohon të ndetë lirë. Binyakët, të gjithi kanë së ty të në vend që ti besosh dikuit me ndi, të prezentoj projektin tënd, duhet që të bësh vetë situatat e tua. Njerëzit rotullteje të kanë gëshiluar prej kohësh që tani mund të bërë një këti gjë. Kështu kuriozitetin e të pranishme mund të akeni dhe të ashua vetëm, vetëm duke besuar të kjeta juaj. Qëndroni të gatshëm për të parë më shumë besim të kë ajo që shë vijeni. Gafordja është koha për të larguar nga kujtesa një, një njëjarje të dhimshme që kam bërthyër prej kohësh. Ke një shansë shumë të mirë tani, që ke një urdikoj që të mbështet dhe të qëndron pranë. Planifiko një udhëtim dhe kalon mirë. Luani, Kujdes të mos bë komente të nxituara në media sociale. Komenti ngelet gjithmonë aty dhe dikush mund ta përdor kundër. Një koment në nerva e sipër mund të të kthehet mbrapsht. Virgjëresha, disa ndryshime do të priten të bëhen në një punë dhe do të keni shumë një uri nga telefoni. Kjo do të nervozoj paksa sepse nuk është mënyra me të cilën ti do doje të veproje. Mund të ulesh në pozitë dhe mund të kesh ndjenjë frikë për të ardhmen. Nga krahu tjetër, megjithatë, do të jetë një mundësi që asnjë situatë nuk mund të tuli nga karakteri yt. Do të keni një interes për të punsuar dikë në një projekt të ardhshëm. Peshorja Do të kesh mundësi për të udhëtuar diku në një vend mjaft interesant. Marrja e një sasie parash do ta bëjë akoma dhe më të përballueshme udhëtimin. Një telefonat si një lajmë të mirë, disa ndryshime pozitive në punë dhe do mund të shtojnë të ardhurat. Ky pozicion i ri ka për të qenë ai që ju keni ndërruar. Kështu pasi të rregullosh mirë e mirë situatën, fillo dhe palestrën. Akrepi. Shumë emocione shpërthyese do të dalin në sipërfaqe. Një person manipulues do të ushtrojë presion të madh tek ti. Në vend që të shpërthesh kaq shumë, mundohu të zbulosh sepse vjen ky presion kaq i madh në sekretin e cilën ju e keni menduar më parë. Ka mundësi që nuk mund të jetë një mister, thjesht personi po tenton që të luajë me besnikërin tënde, por sigurisht ti je shenja më besnike dhe nga krau tjetër misterin e ke shok. Shigjetari, personi me të cilin po takohesh kohët e fundit po bën që të përjetosh emocione të forta, madje ke frikë se do të jesh edhe ndoshta në dashuri. Nuk ka arsye që të kesh frikë, sepse nuk do të lëndohesh. Përkundrazi, ka ardhur koha të mbledhësh përgjegjësi dhe të vëbrosh duke drejtuar të ardhmen tënde. Briciapi, është koha që të vlerësosh punën tënde. Nëse një projekt nuk po ecën ashtu si që duhet, lëre dhe rikëtheu në një moment tjetër. Disa gjëra, thjesht nuk mund të përfundojnë me sukses për një njëherë. Bisedo me njerëzit që anë koha e për një problem pune. Kështu nuk pse të punësosh një konsulent të shtrejnë në kompani që menagjonë. Nga krau tjetër, nëse është e thjesht të veprosh vetëm, bëje. Ujori, Kudoj që shkon ke një admirues. Për ty të dashur uh, ujor thuhet se disa njerëz janë shumë xheloz për sharmin dhe popularitetin tënd, por ka mundësi të humbësh vendin e punës për shkak se dikush ndihet i kërcënuar haptazi se mund të ketë popularitetin tënd që rritet. Duke parë këtë situatë në vend që të merreni me këtë, ndryshoni drejtimin. Filloni një biznesin tënd i cili mund të jetë shumë fitimprurës. Në vend që të marrësh urdhra nga ide dhe njerëzit që kanë frikë të sjellin risi, ju sjellini ato. Peshit, si shenja e 12 zodiakale, thuet si ndihit shumë nostalgjik dita e sotme, mos e trahto veten, por mos u lëndo mes dëshirave të mëdhaj që ke për të ardhmen. Nuk mund të ardi shmajën, pa unë gjitur nga fundi. Për të lërguar këto mendime, duhet fillosh të mësojsh gjyret nga zero.